Partia Demokratike kërkon të jepet fund aksionit për shembjen e shtëpive në Udhënish të Pogradecit. Reagim vjen pas dy javësh nga protestat e banorëve të zonës. Mediat kanë qenë dëshmitarë të protestave të banorëve, të cilët dëshpërimisht po përpiqen që dikush t'i dëgjojë dhe kërkojnë që fati i banesave dhe pronave të tyre të përcaktohet nga veprimi i ligjit dhe vetëm i ligjit. Sipas Partisë Demokratike, edhe kryetari i komunës Udhënisht Durim Toska, i cili fillimisht i ka kërkuar Ministrisë së Turizmit prishjen e këtyre 53 shtëpive, sot ka ndryshuar qëndrim. PD publikon letrën e kryetarit të komunës në fjalë, i cili i kërkon kryeministrit të ndalohen shpronësimet. Ky është dokumenti i përgatitur nga kryetari i komunës Durim Toska, ai që ka hartuar marrëveshjen për realizimin e projektit, ai që ka bërë shpronësimet. Nuk po bëj asnjë koment, pasi çfarë do që të them, nuk mund ta shpreh më qartë dhe më ashpër se sa e ka shprehur kryetari socialist, por njëkohësisht edhe Pelivan i komunës Udhënisht. Ndër të tjera, Partia Demokratike i propozoi kryeministrit të ndërpres procesin e jashtëligjshëm të iniciuar nga autoritetet shtetërore, të shkarkojë zëvendës ministrin e Ministrisë së Turizmit, kryetarin e komunës Udhënisht dhe drejtorin e INUK-ut Korçë, si iniciuesit dhe zbatuesit e përpjekjeve për shkatrimin e paligjshëm të banesave dhe pronave të 53 familjeve dhe bizneseve në komunën Udhënisht, duke ftuar dhe prokurorin të nisë hetimet për çështjen e fjalë.